Një automjet është djegur në Elbasan gjatë orëve të para të mëngjesit, ku si pasojë e zjarrit janë dëmtuar edhe 5 makina të tjera të parkuara. Në pamjet e siguruara shihen qartë flakët në makinë, të cilat e kanë shkrumbuar. Ngjarja është regjistruar në orën 3 në lagjen 5 maj, mjeti tip Benz që është djegur rezulton në pronësi të dritant uranit. Në momentin që është përfshirë nga flakët, Benzi ka qenë i parkuar në parkimin e pallatit dhe nga flakët janë dëmtuar edhe makina të tjera aty pranë. Menjëherë në vend ngjarje kanë bërritur reparti i zjarfikseve dhe policia, të cilët kanë bërë të mundur kontrollin e flakëve. Policia dhe grupi hetimor po punon për zbardhjen e rrethanave të ngjarjes. Ndërkohë nga informacionet mësohet se pronari i mjetit nuk rezulton person i skeduar nga policia.